Pandemia COVID-19 mbylli seancat e terapisë në person dhe I detyroi disa njerëz të drejtohen internetit për ndihmë, ndërsa janë duke u përballur me papunësinë dhe streset e tjera. Isha në një telefonat Zoom me rreth 30 prej nesh dhe kreu I agjensisë I hoqi të gjithë nga puna. Agjensia po mbyllte dyert e saj. Dua të them që ishte tepër traumatizuese. Mendova se mund të më duhet të flas me dikë për shkak të nivelit tim të ankthit. Nuk jam në gjendje të vetëpërmbahem si normalisht. Pothuajse gjysma e të rriturve në Shtetet e Bashkuara raportuan shqetësim dhe stres për shkak të dëmit që virusi ka shkaktuar në shëndetin e tyre mendor, sipas një sondazhi të fundit nga Fondacioni Kaiser Family. Social isolation, loneliness, all of that is... Distancimi fizik, vetmia, e gjitha kjo është thellësisht e lidhur me rezultatet të dobta në shëndetin mendor. Më të goditurit do të jenë të moshuarit që jetojnë vetëm, fëmijët dhe adoleshentët, punonjësit e vijës së parë. Si rezultat I rritjes së madhe të kërkesave, shumë terapistë dhe punonjës të shëndetit mendor tani ofrojnë shërbime të telemjekësisë, duke komunikuar përmes teknologjisë digjitale, siç është një kompjuter, një tablet apo një telefon inteligjent. Kemi kaluar pothuajse gjithçka në konsulta telemjekësie dhe vizita me video. Jemi të mbingarkuar me pacient, është e papërballueshme. Terapistja nëpërmjet artit, Julie Cutelli, thot se ajo madje është duke përdorur telemjekësinë me pacientët e saj fëmijë, të cilët gjithashtu po përjetojnë ankth të shtuar. Connection is what makes us human and it's what creates our lives. Lidhja është ajo që na bën njerëz, është ajo që krijon jetën tonë dhe të gjitha lidhjet që kemi edhe jashtë shtëpisë sonë. Miqtë, komuniteti, shkolla dhe puna jonë, si dhe të afërmit tan, janë zhdukur. Has all kind of been diminished. Që kur humbi vendin e saj të punës, zonja Wong ka përdorur terapinë në internet dhe thot se nuk sheh asnjë arsye për t'u rikthyer tek vizitat fizikisht. Disa vjet më parë nuk e di nëse do të isha aq e hapur për një aplikacion apo një telefonat nëpërmjet Zoomit me një terapist. Mendoj se kam dashur atë bisedën kokë më kokë, fizikalitetin që sjell. Por tani që e kam bërë këtë, me të vërtet nuk e ndjej nevojën të shkoj në një zyrë sërish. I will say that the person who I Dua të them se personi me të cilën shihemi në internet ka qenë vërtet pozitive dhe më ka dhënë shumë njohuri për të më ndihmuar në këtë kohë. Siç është ruajtja e një rutine dhe kryerja e një stërvitje të rregullt, kufizimi e ekspozimit ndaj medjave dhe lidhja me të tjerët. Sigurisht që jo të gjithë kanë internet ose ndjehen komod të flasin në internet, veçanërisht njerëzit e moshuar, thot zonja Schmidt. Dhe me gjithë siguracionin shëndetësor mund të kushtojë. Disa prej njerëzve që ndoshta janë më të goditurit, mbase nuk kanë lidhje interneti ose u është dashur ta mbyllin internetin e tyre. Dhe me humbjen e siguracionit apo jo, ne po shohim se njerëzit po humbasin mbulimin për shërbimet shëndetësore. Ekzistojnë megjithatë disa grupe për mbështetje falas të disponueshme në internet, si një grup në Facebook I quajtur Grupi I Mbështetjes Publike Falas për Menaxhimin e Ankthit të Koronavirusit.